Vojcava Ismailej, bashkëshortja e Kastriut Ismailejt, ka mbritur pas ditën e së mërkurës në ambjentet e drejtorisë së policisë Tiranë, për të marrë në pyetje lidhur me letrën e kryetarit të Komisionit të Sigurisë Spartak Braho. E shoqëruar nga avokati Vladimir Meçi, ajo ka qëndruar për afro një orë, ku ka dhënë dëshminë e saj. Pasi ka dalë nga ambjentet e drejtorisë së policisë, ka shmangur mediat. Për çfarë ishit në polici, zonja Vojcava? Edhe avokati Vladimir Meçi nuk ka pranuar të bëjë asnjë koment. Unë kam qenë shoqër, thjesht shoqërues, nuk kam. Nuk e di. Vojcava Ismailej mësohet i ketë qëndruar versionit se njihet me deputetin Tom Doshi, por se nuk është kërcënuar prej ti, duke e rrëzuar kështu pretendimet e deputetit të LSI-s. Ndërkohë në ambientet e policisë së kryeqytetit pritet të paraqiten për të marrë në pyetje edhe kryetari i Komisionit të Sigurisë Spartak Braho, ish-ministri i ekonomisë Dritan Prifti, si dhe deputeti Tom Doshi. Këta dy të fundit janë akuzuar nga Braho se po përgatisnin një komplot kundër kryetarit të kuvendit Ilir Meta. Dëshmitë e tyre do ta ndihmojnë organin e akuzës për të verifikuar pretendimet e Brahos. Në letrën drejtuar institucioneve më të rëndësishme të shtetit, kreu i Komisionit të Sigurisë fliste për një skenar të qartë që synonte përfshirjen e sajuar të Metës në aferën e Çez, dhe sipas tij për të realizuar këtë synim, organizatorët ushtronin presion mbi Vojcava Ismailejn. Madje Spartak Braho kërkonte edhe mbrojtje për bashkëshorten e Kastriut Ismailejt dhe familjarët e tjerë të tij. Pas marrjes së letrës, prokuroria nisi procesin e verifikimit të akuzave.